لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، فلندريم يتقن الله سبحانه وتعالى غتمات فلندروين ذات البريتي فعلى ذنديم ككوين كان دوزان الله سبحانه وتعالى نهوك ندريت نكا كوشتهم بريساي ذات الله سبحانه وتعالى علتهم نكا وزو اسبرته تشمويم سا نكا ذات تيتر شمريتان تازروات متدريت فلوش الله سبحانه وتعالى تشمويم سا Muhammed sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Me lejen Allah subhanahu wa taala, sot do të flasni për një temë e cila është e njohur ndoshta askujt nuk i fshihet kjo. Ajo është thirrja e Ibrahimit alaihi salam. Apo thon daveti i Ibrahimit alaihi salam. Nga sa shembulli më i mirë për në thirje në rrugën Allah subhanu wa ta'ala, shemulli me i përsosër është Ibrahimi a.s. Ibrahimi ishte ai i dërbumi Allahut, miku i Allah subhanu wa ta'ala, ai i cili thirje në mënyrën më të mirë për të Allah subhanu wa ta'ala. Ashtu si që thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, qad kanët lëkum usvëtun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'hu, إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده أشتو سجدت الله سبحانه وتعالى قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه ka qenë shembulli më i mirë për juve në Ibrahimin a.s. dhe në ata të cilët kanë qenë me Ibrahimin a.s. Idh kalu li kaumihim, kur i kanë thonë në popujve të tyre, inna bura au minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Kur i kanë thonë popujve të tyre, ne jemi distancuan prej atyre që ka adhuroni ju, përveç Allah subhanahu wa ta'ala, kafarna bikum. Jo kemi bona kufër, jo kemi muhuar na juve, wa bada bejnëna wa bejnëkumu l'adawët wa l'bëgdaw, abadan hatta tu'minu billahi wahda. Dhe ka filluan, dhe të fillan amisia dhe urejken mes neve dhe juve, për gjithmon, deri atëher, kur të këthejni të besani Allahun të vetëm. Kjo është ajetin të cilën të regon se si ishte thirrja e Ibrahimit a.s. Tregon Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet që Ibrahimi a.s. është shëmbëtyr, është shëmbull për ne, është modeli me i mirë për ne se si duhet thirrur në rrugën Allahu subhanahu wa ta'ala. Tregon Allahu azza wa jall se Ibrahimi së bashku me ata që kanë besuar me të, i kanë thonë popullit të tyre, na jo kena popullit të tyre na jeni distancu për juve, jeni distancu për asaj që adhuroni përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe ka fillu mës neve dhe juve urrejtja deri në ditën e deri ku atëherë kur të besani vetëm Allahun subhanu wa ta'ala. Kjo urrejtja dhe armisi mës neve dhe juve do t'jetë gjithmonë dhe gjithherë prezente deri atëherë kur të besani ju Allahun subhanu wa ta'ala, të besani vetëm dhe të adhuroni vetëm Allahun subhanu wa ta'ala. Ibrahimi a.s. thirin e ti e bëri në formën më të mirë, duke qenë me buë thiri, me buë tësi, popullin e ti, dhe së pari e ka filluan thirin e ti, duke e thirur babajin e ti, në fejën Allahu subhanu wa ta'ala. Gjatë thirjes, Ibrahimi a.s. e ban thirin në që formën e mirë, kër e thirë baban e ti, edhe pse ishte mushrik, edhe pse adhoron të idhuj, e thirë të Ibrahimi a.s. në fejën Allahu të zogjel, me moralin më të mirë, me sjelljen më të mirë, ashtu si që përshkruan Allah subhanahu wa ta'ala ku thot, wa dhkur fil kitabi Ibrahim, përkujta në librin e Ibrahimit, innehu kane siddiqan nebija, vërtet Ibrahimi a.s. ka qenë pengamber i dërguar i sinqerë, idh kala li ebihi ja abeti li me ta'budu ma la jesmeo, wa la jubsiru, wa la jukuni an kësheja, i thëtë babaj ti në formën më të mirë dhe më të but, o babaj im, pse pa adhuron atë e cila i cili nuk të qanë dhe asë nuk shë dhe nuk të bëndë të bia zhë.
Pastaj vazhdon Allahu dhe të regon dhe thot, ja ebeti inni qat gjaeni minel ilmi ma lem jetike, fët të biani e dike siratën se uja. Të regon Allahu se si Ibrahimi a.s. prap e përsërit fjallën ja ebeti, duke u drejtuar babajt e ti, o babajim, pse dhe inni qat gjaeni minel ilmi, mua më ka ardhë diçka prej diturisë, ka arën diturin të cilën e ka marën prej Allah subhanu wa ta'ala, ma lem një etik, e cila diturin nuk i vjen babajt të ti, dhe i thët fëtë të biani, me paso mua, fëtë të biani, e hdi kësë ratën se uja, me paso mua dhe unë të uzoj në rrugën e drejt. Pasta vazhdojnë Ibrahim a.s. dhe i thët pra babajt të ti, ja beti, la ta'budi shëjtan, o babajim, mos e adhura shëjtanin, inë shëjtan e kene li rrahmani asia, nga se shëjtani ka qenë, i cilje ka kundrështuan Allah subhanu wa ta'ala, ka për më katë Allahut azza wa jel, ja ebeti inni e khafu en e jemesseke adhabun, adhabun min arrahmani, fëtëkune li shëjtani valia. Thët, o babajim, unë friksohem se ty, dhe të kap dënimi Allah subhanu wa ta'ala, dhe të kap dënimi prej më shiruasit, fëtëkunu li shëjtani valia, e dhe të bëhesh mik i shëjtanit mëlkua. Këto ajete, Allah subhanu wa ta'ala në këto ajete, të regon se si ishte thirja e Ibrahimit a.s. Se si e thëriste në formën më të mirë dhe më të bukur, babajnë e ti duke ju drejtuar në fjallë të mira, duke i treguar atina se duke thirë në të uhidin në adhurim të Allahut subhanu wa ta'ala, duke apur me dije babajt e ti se ato të cilën ti pa adhuram përveç Allahut e zogjel, ato nuk dëgjojnë. Nëse ti lutësh atyra, ata nuk e dëgjojnë lutjen tënde, nëse ata as nuk shikojnë, ata nuk mund të bëjnë as gjë dobi, andaj thët, eja dhe më ndiq mua nga se mua më shpallet prej Allahu të zëvëgjel, i vjen vahaj prej Allahu subhanu wa ta'ala, e ka diturin që e jep Allahu subhanu wa ta'ala, nëse më ndjek mua, do të ulëzohesh në rrugën e drejt, do të ulëzohesh në rrugën të cila është rruga e shpëtimit. Dhe gjithashtu, i dhët, ja jep këshilën babaj të ti Ibrahimi a.s. duke i thonë që mësa adhuro shëjtanin, mos u bën prej atyre që dëgjojnë shejtanin dhe pasojnë shejtanin, nga se shejtani e ka kundërshtuar Allahun subhanahu wa taala, i ka bërë mëkat Allahun subhanahu wa taala, ka bu kufër në Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu vazhdon Allahu subhanahu wa taala tregon se si Ibrahim alayhis salam e thret në formën e kërcënimit, duke dashur me bindën babain e tij, duke thonë unë për ty e kam të mirë, nga se unë po friksohem se ty kam të ardhën dënimi prej Allahut subhanu wa ta'ala, ka me t'kap dënimi i Allahut dhe ki më konë ti mik prej mik i shejtani. Kjo është mënyra e Ibrahimit a.s. Gjithashtu edhe pejgamberët të tjerë të cilët kanë qenë para Ibrahimit a.s. dhe ata të cilët kanë qenë pas ti, të gjithë pejgamberët a.s. kanë qenë ata të cilët kanë thirën në të uhit, kanë thirën si kurse që thirë Ibrahimi a.s. Thotë si kurse e ka mbojnë për nga mbërët që thotë Allah dhe së vëgjel, qitë për nga mbërët ju kanë thonën, e një abudullaha vë që të njëbë të tagut, adhurane Allahun dhe largohi unë i tagutit, largohi unë prej i tagutave. Kjo është ajo thire në të cilën e ka mbojnë të gjithë për nga mbërët, dhe nëse vazhdojnë dhe që kjo thire, duhet të jetë njëgosisht edhe ne duhet të vazhdojnë të njëjtën thire. Kjo thirrje, të cilën e bani Ibrahimi a.s. babait të ti, ishme në formën më të mirë dhe në atë të cilën e therrat babain e ti duke e lajmëruar. Se nëse ti, o baba vazhdon kështu, o baba im, nëse ti vazhdon e adhoron shejtanin, ty e do të godet dënimi Allah subhanu wa ta'ala. E lajmëron nëse qëfar ka, dhe e lajmëron nëse se këtë ajo se qëfar adhoron aj, nuk ka mundësi të i bëjt dobi, as nuk ka të bi diçka prej saj. E lejmon se ajo qka ardhuron ti, ajo as nuk dëgjën, apo as nuk shë asgjë, dhe nuk ka diçka të bi prej saj. Ndërsa, nëse e dëgjën Ibrahimin a.s. dhe e ndjek rrugën të cilën e ndjek Ibrahimin a.s. kjo do të gjenë të shpëtimin, ndërsa nëse i bindet shejtanit dhe vazhdojnë shkon hapo të shejtanit,
ai nuk do të shpëtoj, por do të jetë mik i shejtanit dhe do të marë dënimin prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, tregon se Ibrahim a.s. në këto ajete, i tregon babajt e ti që adhurimi nuk duhet të jetë për dikon tjetër, përveç se për Allahu subhanahu wa ta'ala. I tregon se si e adhuron ti, si e adhuron atë i cili nuk flet, si e adhuron atë i cili nuk dëgjon, si e adhuron atë i cili nuk mund të bën të bia asgjë, si e adhuron atë i cili nuk mund të largon asgjë prej teje nëse të ndonë të një keqe, si e adhuron atë i cili nuk ka ndonën e ti asgjë, si e adhuron atë cilin e kini krijuan vetë me duarat e juve. Kja ishte thirja që ja bënte Ibrahimi a.s. babajt e ti. Vërtit, ajo qështja e parën cilin e thirë Ibrahimi a.s. babajin e ti është el imanu billah. Qështja në parë cilin e thirët Ibrahimi a.s. babajin e ti, i thët që me ardhen me besuan Allahun subhanu wa ta'ala. Dhe i thët vë të bëja Ibrahim, dhe i thët që me ardhen me pasuan Ibrahimin a.s. Mirë po, kjo nuk i bëndobi dhe nuk i përgjigje dhe nuk i përgjigje thirjes e ti, babaj i ti. Mirë po, si kurse të qithë, pejgamberët që e kam pasën, për që për obligim kam pasër komunikimin, për cilin e shpallës të cilit ka ardhën prej Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe kjo shpallë e kam komunikuan, ndërsa për udhëzimin, udhëzimi është ndole në Allahu subhanu wa ta'ala. Edhe Ibrahim a.s. i tregon babaj të ti, se ata idhuj, ato statuja që i adhëran për azotra, ato nuk kanë mundësi që të furnizojnë ndër i gjë, nuk kanë mundësi që të rinjallin, nuk kanë mundësi që të dherojnë jetën asdekjen, por i thërët e thërët babajnë e ti duke i thonë, lëri këto të kota, lëri këto zotrat të kotë, apo të shpifur që janë, dhe këtheu të ka dhërimi Allahu subhanu wa ta'ala, këtheu të kaj i cili të furnizonë, këtheu të kaj i cili e meriton adhurimin, këtheu të kaj i cili të jep të mira, këtheu të kaj i cili të largon të keqen, këtheu të kaj që një dit do të kthehesh të kaj, e ajo është Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, Ibrahimi a.s. ka vazhduan me thirën babajin e ti për në adhurim dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhepse, babaji ti e refuzoj dhe nuk e ndjeki rrugën e Ibrahimit a.s. Mirë po, udhëzimi nuk është në dorën e pejgamberëve. Udhëzimi nuk është në dorën e pejgamberëve. Udhëzimi i takon Allahu subhanahu wa ta'ala, ndërsa ajo çka u takon pejgamberëve është komunikimi i asaj të cilët janë sprat Allahu subhanahu wa ta'ala. Komunikimi i shpallës së Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Wa Ibrahim idh qala liqawmi i'budu Allah wattaquhu." Ibrahim a.s. pasi që i thrat babajnë e ti në dinin Allah të azogjel, pasi e thrat babajnë e ti që të adhuraj Allah në azogjel, i drejtuhat edhe popullit të ti dhe i thot, ashtu si shtetë Allah azogjel, dhe Ibrahimi, kur u thot popullit të ti, adhuron në Allahun dhe friksojën e ati. Dhe nikum khejru lëkum in kuntun të alemun. Kjo është ma mirë për juë, nëse jeni prej atyre të cilët e kuptoni, apo nëse jeni prej atyre që ju dini. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Thot vërtet ju adhuroni përveç Allahut idhuj, statuja të cilat i keni krijuar duke i shpifur. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan. Ata të cilët ju pja dhuroni përveç Allahut, ata nuk posedojnë juve të ju dhuroni do një rizk apo do një pasuri. Thëpë të gu, ajnë dhe Allahi rizka, kërkoni prej Allahut subhanu wa ta'ala rizkun, kërkoni rizkun prej Allahut azza wa jall, wa abuduhu, adhuran atë, wa shkuruhu leh, dhe falëndëran atë, i lejhi të rëgjaun, të kaj keni për të këthyja. Wa in të këdhibu, faqad këdhëbë umëmën min qëblikum, e nëse të përkëndjeshtrojnë ty popullit, dhe tëse kanë gënyën me parë popullit e tjerë, të dërguarit e tjerë që kanë qenë me parë, wa ma ala rësuli illa l-belagu l-mubin, e nuk i të gënë të dërguarit Allah, vetë se të komunikoj shpallin e qarë. Në këta jetë Allah subhanu wa ta'ala,
tregon se idhuj të cilët i kanë morën ata kanë qenë të krijuan, këta idhuj kanë qenë të krijuan me prejturve të tyre, dhe këta idhuj kanë qenë që këta me vetë turët të tyre kanë tërtuan dhe nuk kanë pas të iqka të bi prej tyre. Ndërsa Allah subhanu wa ta'ala në këta jetë që të ashtu të regon se nëse ty të përgënjështrojnë, ata i kanë përgënjështuar edhe të dërguarit tjerë që kanë qenë parateje, mi po nuk i takon të dërguarit vetëm se komunikimi i shpalljes, komunikimi asaj e cila e zbret prej Allah subhanu wa ta'ala. Gjithashtu, Ibrahimi a.s. fillon në mënyrën më të mirë të i thras popullin e ti në adhurim dhe Allah subhanu wa ta'ala. Në mënyrën më të mirë dhe më të bukur vazhdon që të i thrat në tauhid, vazhdon të i thrat në adhurimin Allah subhanu wa ta'ala. Ju thot atynëm se ajo që ka ju po adhuroni, ajo nuk kam mundësien me folë, nuk kam mundësi të dëgjaj, nuk kam mundësi të ju sjallë ndë një të mirë. Dhe për ati cili ka menje dhe mendon, logikon, si adhuron atë cili nuk dëgjon, si adhuron atë e cili nuk mund të sjallë ndë një dobi, si adhuron atë cili nuk kam mundësi të alargojnë ndë një të keqe, si adhuron atë e cili nuk kam mundësi që të i bëjnë ndë një të mirë. Dhe për këtë arsye, a i që si ka mendjen e mirë dhe mendon mirë, dhe të mendon se kjo adhurimi të yra është i kodë, dhe të talent të adhurimin e këtyre statuja e idhujve, dhe të të kthejt të tek adhurimi Allah subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, Allah subhanahu wa ta'ala të regon se Ibrahimi a.s. u asjela tyre të qita argumentet në mënyrë që të kuptojnë ata se ata janë të kodën. Dhe shemëllu i ma e mirë është, kur Ibrahimi a.s. dëshiram një abot qartë aty në popullit të tina, shumë qartë dëshiram një abon se në qëfarë qëka janë duke në adhuruën, cilën gjë janë duke në adhuru. E kur shkojnë ata që janë kohën që adhurojnë në një vend tjetër, largohën për idhuj e tyra, Ibrahimi a.s. merë dhe vathen të gjithë idhuj. Ja thenë të gjithë idhuj të valen vetëm idhullin matë malë. Dhe kur vinë dhe e shojnë se qka është borë, për ata me zotrat e tyre, dhe e shojnë se vetëm një ka vetën, atëherë drejtohen dhe thojnë e kina dëgjuni djalësh, i cili quhet Ibrahim, i cili ne ka shanë, ne ka ofenduan zotrat tonë, dhe ne ka thirën që të largomi për tyne, distancomi për tyne, dhe është larguan për neve. Shkojnë e vetë nëse ka mundësi aj, e ka vebruaj në gjëtë të tijë. Kur shkojnë e vesin Ibrahimin a.s. për këtë gjë, përgjigje Ibrahimit a.s. ishte në atë mënyrë dhe në atë argument që atyre t'ju japë argumentim se ata janë të kotën. I thot, shkon e vetën e atë madhin se ndoshta e ju fletë. Do mi avë treguar atyne se ju jini të adhuruë ndikon i cili nuk fletë. Jini të adhuruë një i cili nuk kam mundësi me mbrojt vetën e vetë. Jini të adhuruë ndikon që nuk kam mundësi me siel vetës vetë asë mirë dhe atë keqët. Dhe të shkojnë i pytne, Ibrahim, shkën e pitë në atë madhin e ju, ndështë aja është zënrua me ta dhe i ka thyën të gjitha ta. Atëherë ata e kuptojnë, mirë po prapë edhe pse u apon të qarë, se ata nuk besojnë atë cilën e ka thyrë, thëtë Allah subhanu wa ta'ala për Ibrahimin a.s. se si i thretë popullin e ti, thëtë, watë lu alejhim nebe Ibrahim, levzaja atynëm, komunikaja atynëm, atë njarin e Ibrahimit a.s. idh kala li ebihi wa kaumihi ma ta'budun. Kër i ka thonë, babajt të ti dhe popullit në popullit të ti, qka adhuroni? Kalu na'budu asnamen fa në dhullu leha akifin. Ka thonë, na e adhuroni idhuj. Jena për atyri që e adhuroni statujat, atëherë kala, hel jesmaunekum idh të dhuun. I ka thonë, Ibrahimi a.s. u apon pykje në tyri dhe thotë, a ju dëgjojnë ata idhujt? Kur ju i lutni ata, a ju dëgjojnë një idhujt, kur ju bëni lutja atyra, au jenë theunekum, au jadurrum, apo a ju ndimojnë ata idhujt, a ju sielin do një dobi idhujt, apo a ju sielin do një të keqe, ose a largojnë të keqen, kalu belu a gjithë në abana, këdhalike jef alun. Kur nuk kam pasën se qëfarë me gjithën, nuk kam pasë përgjishë, se qëfarë me përgjishë Ibrahimit al-Islam, atëherë ka thonë, kalu belu a gjithë në abana, këdhalike jef alun. Thojnë, por, në qështu i këna gjithën, babalar tonë, ka kështu ka mbonuar. Kjo është fjala e, kjo është ajeti i cili, se këta kanë vazhduan me adhuruan ato,
edhe pse nuk pse ju kanë ardhen të gjitha argumentet se ata janë në humbje. Cila ka qenë përgjigja e babait Ibrahimit dhe e popullit të tij ndaj thirrjes që u bëri Ibrahimi alayhis salam? Dhe përgjigja e tyre është prej ajetit të cilën lexuam, qalu bal wajadna abana kadhalik yaf'alun. Se kur i ka vetë Ibrahimi alayhis salam ata, a ju sillni ndonjë të mirë? A ju largojnë ndonjë keqe? A ju dëgjojnë ata lutjet tona tuaja? Ata thonë me përgjigjen që thonë bal wajadna abana kadhalik yaf'alun, mirë po na kështu i kena gjetën baballarët tonë që punojnë, thonë jo. Nuk përgjigjen, nuk kanë mundësi me na bëjnë diçka, mirë po ata kanë vazhduan me adhuruan ata, edhe pse nuk i kanë, edhe pse i kanë pasën të gjitha këto. Mirë po, Ibrahimi a.s. i u bjanë shembullit më të mirë që të cilin ata të kthehen tek Allahu subhanahu wa taala. I thret në formën më të mirë që të kthehen në adhurimin Allahu subhanahu wa taala. Thot Ibrahimi a.s. ashtu si thot Allahu azza wa jall, idh qala li abihi wa qawmihi ma ta'budun. Kur ka thonë, kur i tha Ibrahimi babait e tij dhe popullit të tij, çka po adhuroni? Kur kan thonë, a ifkan alihatan dun Allahi turidun? Apo doni zotra që ju i keni shpiv, zotra që ju vetë i keni ndërtu me idhujt tuaj, me turr tuaj, ti adhuroni apo i dëshironi ata? Fama dhannukum bi rabbil alamin? Adhara Ibrahimi u apan thirin për tek Allahu azza wa jall, i thirë tek Allahu subhanahu wa taala dhe u thot, çka është, çka mendoni ju që të ktheheni tek Zoti i botëve, që të shkoni të adhuroni Allahu subhanahu wa taala? Allahu është Zoti i botrave, pse nuk ktheheni tek Allahu subhanahu wa taala dhe të lëni ata idhuj, të lëni atë të cilën nuk meriton adhurimin, të lëni atë të cilën nuk ka mundësi t'ju sjellë ndonjë të keqe as ndonjë të mirë, por ktheheni tek Allahu subhanahu wa taala dhe ai ju jep shpërblime, ju furnizon në këtë dunja, ju jep të mira, ju sjellë dobi të mira në këtë dunja dhe ju largon të keqen dhe pastaj ju të ktheheni tek Allahu subhanahu wa taala. Ibrahimi alayhis salam gjatë thirrjes së tij e ka sprovuar Allahu subhanahu wa taala, nga se çdo njoni i cili thret në thirrjen e tij është se Allahu subhanahu wa taala të të sprovoj sikur se i ka sprovuar pejgamberët alayhi wasalam. Edhe Ibrahimin alayhis salam kur i ka thirrën popullin e tij që të vinë të adhurojnë Allahu subhanahu wa taala, ata nuk u përgjigjën. Dhe kur a thej idhujt e tyre, u prishi idhujt e tyre, atëherë ata vendosën që Ibrahimin alayhis salam ta djegin. Mirpo Allahu subhanahu wa taala e rrun Ibrahimin alayhis salam saqë zjarri bëhet i ftohtë vetëm për me shpëtuar Ibrahimin alayhis salam. Thirrja e Ibrahimit alayhis salam ose ai thirrte popullin e tij në tauhidin Allahu subhanahu wa taala. Thirrja e tij ishte që ata të kthehen tek Allahu subhanahu wa taala dhe të biten Allahu ta azza wa jall. Ibrahimi alayhis salam është ai i cili e donte mi thirr popullin e tij në tauhid. I thirrte në adhurimin Allahu subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu Ibrahimi alayhis salam u distancuan prej tyre. U tha inna bara'u minkum wa mimma ta'budun. Ne jena distancu prej juve, distancu me prej shirkut tuaj, prej asaj qka ju adhoroni, dhe jemi të larkun prej asaj, dhe kemi urejtje dhe armiqësi mes neve dhe mes jush, për gjithmonë kjo armiqësi është, dhe vetëm deri atëherë, kur do të nëse ju e besoni Allahun subhanahu wa taala vetëm të vetëm. Kështu është edhe thirrja e ju duhet të njëjtë, e njëjtë me thirrjen e Ibrahimit alayhis salam. Nga se Ibrahimi alayhis salam thirrte në distancim prej kufrit dhe shirkut. Edhe nëse do të thrasmi, edhe më tepër në distancim dhe largim prej kufrit dhe shirkut. Dhe gjithashtu do të thrasmi njerëzit që të vinë dhe të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Kur e kanë polemizuan, kur e kanë kundërshtuan ata populli i tij Ibrahimin alayhis salam, ashtu si tregon Allahu azza wa jalla, thot wa hajahu qaumuh, dhe e kanë polemizu, e kanë kundërshtuan Ibrahimin alayhis salam populli i tij. Qala atuhajjunani fillahi wa qad hada. Ibrahimi alayhis salam i ka thon, apo kundërshtoni në Allahun subhanahu wa taala, apo më polemizoni në Allahun? Pa e më ka uzuan mua, aja është që cilë më ka uzuan në rrugën e drejtë. Wa la e khafu me të shriku në bimë,
Dhe une nuk ju friksona atyre që ka ju i bani shok Allah subhanahu wa ta'ala. Illa e jeshe o rabbi sheja, nga se nuk ka mundësi me në kutin të një keqe për tyne, vetëm nëse e donë Allah subhanahu wa ta'ala që ndodhë t'i qka e keqe. Nuk ka mundësi prej atyne që ka ju prej zotrave ju që ja dhëroni me në kutin të ngu të një keqe, përveç asajt nëse donë Allah zoti jim. Wasi o rabbi kulle shejin ilma, dhe Allah e ka përshin qdo sen në diturin e ti, e felatet të dhe kerun. Jo dhët, a nuk po mendoni, a nuk jeni të menduon se kjo është Allah subhanu wa ta'ala, dhe më pasaj vazhdojnë prap Ibrahim a.s. që ti thratës ata dhe o thot, o kejfe e khafum ma e shëraktum, si ti friksohëm une, kune atyre të cilët ju kini bëhen shirk, si ti friksohëm atyre, o letë e khafune emnekum me shëraktum billahi me lem ju nëzile bihi aleikum sultane, si të friksohëm une prej idhujit ju, prej zotrave t'ju, të cilët i keni shpife një, i keni kriua një e të veduar t'uaj, për të cilën nuk kanë zbritën në kohas që prej librit Allah, e nuk i friksoni ju Allah, se ju keni vëshirk në Allah, ju keni morë zotra tjera, për tjerë, përveç Allah subhanahu wa ta'ala, keni morë diçka, dhuroni diçka, për të cilën Allah nuk kanë sjell ku një argument, nuk kanë zbritën asë që Allah subhanahu wa ta'ala. Fe eju l'farikajni e hapku bil em, cili, prej neve dy pole është me sigurt, më konën i sigurum. Cilin nga ne e meriton në sigurijet, cilin duhet më konë më sigurt. A ju që adhuroni dikon tjetë përveç Allahot, apo ne cilin të adhuroni vetëm Allah subhanu wa ta'ala. Kështu jo thot Ibrahimi a.s. popullit e ti, dhe vazhdojnë i thot, in kuntum ta alemun, sigur se jin kushi kën qofshi jo ata të cilin, kuptoni dhe menditoni dhe jini prej atyre që e dini. Kjo është edhe për tek ne, që njerëzi kur i thërat në të uhitin e Allah subhanu wa ta'ala, si ti përgjigjim ose si ti friksohen, kur i thërat në të uhit, ata njerëzit friksohen prej idhe ose sa statuja, apo zotrave tjertë cilët nuk e ka zbritën Allah azo o gjelë, jer ata cilët kanë shëqëruan i bëjnë shakë Allah subhanu wa ta'ala, kur i thërat në të adhurimi Allah të këte ndinin Allah, ata thonë se, së më friksohëm se të nda godet e keqe prej atia ose prej filanës prej ati tjetërit. I dhemi, si po friksohëni jo prej këtyne, cilat janë statujat, cilat janë idhuj, cilat janë idhuj, cilat janë adhorani, e që nuk ka zbrit Allahu asë që për ta, e nuk i friksohëni Allahu subhanahu wa ta'ala. Në e thrasmi dinin Allahu, e ju të në thrasni që të bëjmi shirkë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe a jeni të jeni prej atyre të cilët e dini, a jeni prej atyre të cilët ju mendoni se çfarë jeni duke thirrur. Dhe Allahu në fund tregon se Ibrahimi alayhis salam u angrit të gjitha argumentet, ja bjen të gjitha argumentet popullit të tij dhe babait të tij, thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa tilka hujjatuna ataynaha Ibrahim ala qaumihi." Këto janë argumentet tona të cilët na i a kemi dhonë Ibrahimit a.s. që ti për popullin e ti, që ti thret popullin e ti në adhërim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, ata popullut kanë qenë të cilët nuk i kanë të gjuhë thirin e Ibrahimit a.s. dhe nuk i kanë përgjigjen dhe thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, nërfe u darajati men nëshaja, inna rabbeke hakimun alim. E ngrismi, kam dojmë në shkallë të lartë, e ngritë Allah a zoqel atë që dëshiron. Dhe a vërtit, zotë jytë është i urt e i ditur. Kjo është ajo të cilën e kanë ndjekën rrugën, sësi e kanë ndjekë këtë mënyrë, këtë dhirje, këtë metodë, e ka pasën që ka thirë Ibrahimi a.s. në dinin Allah a zoqel, ka thirën në adhurimin Allah subhanu wa ta'ala, dhe atil duhet jetë edhe thirja e jonë, e njejtë duhet jetë edhe thirja e jonë, nëse dëshirojmë që të thrasim ashtu si që është iknaqër Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe lusim Allah në zëvëgjel, në e forcaj e zemra tona, dhe në bej prej atyre të cilët thrasin e dinin Allah të zëvëgjel, me argumentet të cilët kanë ardhen, nga libri Allah dhe sënetit të dëguarit të Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa subhanak Allahu ya hamdik, wa shëllën la ilaha ilan, wa staghfiruka wa atubu ilaih. نور الحرب أسود لا نهار وصقور سميات في السماء صاهرات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء.